Shikues se plotë bukur në botë, ju gjithë që ndisni emisionin tonë dhe tonin. It's my love, rikthehemi edhe një takim tonin të ri. Si Elhamja dyshi, është putë e zanë të të hame nishin, kështu që kur vjen Elhamja, Elhamja është i përjaf që janë emisionin, është pak së realitet, Elhamja flejë dhe pak. Kajdi? Së të pëqen. Pse? Së të pëqen, e kështë më shjetë të një. Elhema? Shumë rrena, po kam në emision për që me bëha kik. Rrena të nga njështë, në? Pse për rrena? Se në emision ndryshe, pra pas kerave shumë ndryshe. Dhe që të nëmë pra pas kerave? A ke diçka që nga dëshmonë, Elhema, që të jajapim regjis, që të nëzirë në ekran, në i mesaj, që... Sa dush mesaj e ki vishë të marrë telefonin, po s'ke do. Kisa e... Tri fjallë që ti përdojnë gjatë seksin. A më shumë të përkim e ty. Ja po shumë kërën të të shak e që e. Jo, jo, jo. Dika! Hale, hale, volë. Qa volë? Hale, të të fjallë që e përdojnë të seqë. Me që jem. Si dojnë për kufizoj e kikën me të fjallë? Jo, seqë morësit. Jo, seqë morësit. Kjo më vjen mirë, po, s'ka gjë. A kanë nën këta njës në shpia, kanë motër, kushurira, si mund të cilësosht i një femër, unë e shofë nga mrapa kolpi, apo e shofë nga para kolpi? O shumë e tërpsh, nëse mund të keshë edhe ti motër në shpia dhe të njëtë në gjëta për në ty. Pra, nëse ju nuk më ndryshoni me ndim që jeni të risot, që a mund të prisin nga brezë që jera më të rritur se juve? Pra, duke njësën nga tja, Pastaj nëse folin në emision edhe thonë që së është e vërtet, atëherë unë flasë realitetin që apo ndohë. Realitetin që që së është e vërtet, kjo, dalim kër dalim nga emision edhe shqipit. Nuk mund të flasë është për gjithë me shkurtin e për gjithësi. Shumim që ta duke si tova gjithë. Jo, jo. Me 500. Atyre që ta ka një atyre. Ju rafë ma jashti një mua të kushtuat. Elhema, dhe pranojnë të akim? Ma është. Po jo, shkurt. Po jo. Jo. A dhe pranojnë ti Elhema të akim? Why not? Why not? Ti? Dhe më thëmë ti dhe pranojnë që ti shkruje gjë gjithë kohës ati dhe ajo ty. Sa i tha, unë nuk e shkrua i pari. Unë nuk shkrua. Zërë komunikimi. Ti nuk shkrua një pari? Po. Po! Qatë të kushtat? Për që për... Qëtëson, qëtëson, qëtëson! Për që për kam shkruj! Hajde, shkruj, dojnë! Bravo!